Do të zhvendosemi tek zhvillimet në Kosovë dhe do të ndalemi tek procesi i dialogut me Serbinë. Cili është qëndrimi i qeverisë Kurti ndaj këtij procesi, duke menduar që në fillim të paraqitjes së programit të tij, kur ka prezantuar dhe prioritetet e qeverisë së tij, zoti Kurti nuk e ka renditur ndër prioritetet kryesore procesin e dialogut me Serbinë. Megjithatë, për një analist të kësaj teme do të kem në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina analistin Fidan Rama. Zoti Rama, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, përshëndetje në Prishtinë. Si e shihni qasjen e qeverisë Kurti për sa i përket procesit të dialogut me Serbinë? Në këtë hyrje që sa po e bëtë shpjegimit të kësaj pjese, pavarësisht mos renditjes në plan program të qeverisës që është prezentuar këto ditë, të çështës së dialogut si ndër prioritetet e para dhe deklarimeve se nuk do të jetë prioritet, megjithatë dialogu është prioriteti kryesor që qeveria Kurti do ta ketë dhe këtë ka ditur para se i njëjti edhe të marrë votët dhe të bëhet kryeministër. Por ka një ndryshim qasje, megjithatë e zotit Kurti ka shi qështës si e dialogu të filluar këtu nga pjesa kur i njëjti ka shpalosur programin gjatë pushatës dhe tash kur është bërë kryeministër. Pse po e them këtë? Për faktin që në prem programin e ti pavarësisht që ka renditur të kë pika 6 ose 7 dialogun, i njëjti pranon që dialogu është pjesë e përgjësisë e ti kushtetuese si kryeministër dhe duhet jetë pjesë e këti procesi. Pra, për analizat tona, këtu në Prishtinë, marë parasysh qëndrimit të Kurtit, kjo përbën një ndryshim në hapët e parë të Kurtit, dhe njëti tash pranon të dialogoj me Serbinë, anipse ko paskoje për unë e quaj konsumim të mbrëmshëm politik, jep deklaratët që kinë se ky proces duhet të ndryshoj që i njëti të marë pjesë në këtë dialog. Procesi dialogus të është investim 20 vjeqar që ka ndorën nga faktorin drogëmtar dhe kam thënë të kaluam në Kurti nuk është në pozicion dhe qeveria ti nuk është në pozicion që të vendosë kushte dhe të trasoj rrugën se si do të vazhdoj tutje kjo proces. Po, zoti Rama, dhe unë këtu e kësha fjallën për sa i përket procesit e dialogut nuk është letemi në top prioritetet e qeverisë Kurti, në tre kryesoret, por sigurisht që mbetet ndër prioritetet e kësaj qeverie. Ndërka i zoti Kurti është të rënd akord me Josep Borrell që ky proces të rinis në qershor, por si duke tereni në Kosovë, ashtë e gatshme qeveria për rinisjen e këti procesi? Naturisht që po, në thashëm fillim, ne po flasim për një proces që po vazhdon, nuk po nisë nga zeroja në raport me qeverinë e re në Kosovë, por edhe të në Serbi. Po flasim për një proces që ka nisur nga viti 2011 në të teknikë, më vonë në politikë. Pra është një vazhdimësi në cilën pavarësisht se kush është në qeveri, e ka për obligim të njekë sepse ky proces po lehtësohet nga Bashkimi Evropian dhe mbrapa ti janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, sponsori kryesor i lirisë së Kosovës. Pas parasysh këta dy element, Kosova deshtëm apo s'deshtëm, Kurti deshti apo nuk deshti, duhet të tregohet që është i përgatitur dhe të vazhdojë këtë çasi. Tash cilë mund të jetë përfundimi? Çfarë do ndodhë tutje, kjo vetë të shihet rrugës e që i njëti Kurti ka vënë. Për përfundimit, le të flasim pak si hynë zoti Kurti në këtë proces. Me çfarë kushtesh, ose si ndryshon qasja e ti për nisën e këti procesi, po ta krahasoj me qeveritë e tjera në Kosovë, me kryeministrat e tjerë? Qasja e ti me këtë pikë, deri tash nuk ndryshon asgjë. Ka ndryshu pozicioni ti nga jo dialog dhe vetë vendosje, në dialog po ashtu me Serbinë si pjesë të ti përgjegjësisë kushtetuese dhe futjes në programin e ti. Përgatitja e ti nuk është deri sot ka prezentu diçka konkrete që do të ndodhë në momentin që do të shkojnë në dialog. Ma dhja në program, sa për t'juri kujtu, unë këtu kam pak qasë më kritike, ka shikë se qështin dhe qeverisë Kurti, në program nuk përmendet fare qështje e reciprocitetit, njën nga elementit kryesore që Kurti ka thënë që do t'a bëjë në raport me Serbinë, dhe nuk gjendet fare në programin e ti 56 faqës që ka prezentuar këtë dit. Nuk kemi pa diçka konkrete, asë qështje të transformës, asë që është të programit që lidhën me dialogun që do të kërkoj Kosovës të do të prezentoj, pos disa përpjekjeve që qeveria Kurti ka bërë për të formu një ekip me njohës të qështëve dialogus që ka qenë Lirim Shala, e vetën Sorojet e tjerë që ka qenë përfshimere dhe dialog, pra një përpjekje ti për formimin e një ekipi. Pra është një fazë fillestare që Kurti provon të bëj për të përqu këtë mesaj që do tjetë me i përgatitur në dialog, por unë nuk e shok shtu dherën këtë fazë dhe takimi qeshorit do tjetë vazhdimësi e atyre që kanë betë në gjysëm, por nuk presë që të prodhoj me një rezultat.
Po, zoti Rama, do doja të flisni pak edhe përsa i përket njohjeve, procesit të njohjeve të shtetit të Kosovës. Në tre vitet e fundit, më korrigjoni nëse gaboj, janë vetëm dy shtete që e kanë njohur Kosovën. A mund themi që është në pushim diplomacia kosovare dhe nuk e kanë fjalën vetëm për qeverin Kurti, por edhe për diplomacitë e mëparshme dhe duhet thënë që shteti i Kosovës është përballur me një fushat agresive nga Serbia, e cila vazhdimisht ka tentuar që të tërhiqen njohjet e Kosovës. Si e shihni diplomacinë kosovare? Da, procesi njohjeve ka kalu në një stas tjetër, pse po e them këtë, sepse nisja e dialogut politik para 3-4 vitesh, kur atë kohë ishte kryeministri Thaçi, më vonë edhe president, ka shty shumë shtete që të pauzojnë mundësinë që ta njohin Kosovën. Kretë kjo si një përpjekje e atyre që sponsorizuan shtetësinë e Kosovës që të rrihet një marrëveshje normalizimi mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo ka qenë pika kthesës që shumë shtete nuk kanë lëvizë drejt njëje, sepse kanë pritur që të ketë një rezultat në fund dialogu edhe një farforme pastaj të marrë një vendim për lidhje diplomatike mes Kosovës. Aty këtu, diplomacia e Kosovës ka vazhdu takime dhe përpjekje që të kërkoj njohje. Kishim një njohje mjaft të rëndësishme që ndodhi nga marrëveshja e Washingtonit, siç ishte ajo e Izraelit, por definitivisht e shoh që ka kaluar në plan të dytë. Këtë kjo pas parasysh ndoshta një element që shumë nga qytetit kryesorë na kanë njohur, ato që nuk na kanë njohur, pra siç janë 5 vendet e Bashkimit Evropian, dihet pse se bëjmë, sepse presin një përfundim të dialogut. Prandaj edhe në këtë kohë nuk është ka ndonjë energji dhe fokus që të shkojmë drejt njohjeve pa një rezultat konkret në që do të thotë qeveria Kurti 2 nuk e ka një strategji për sa i përket njohjes. Absolutisht, ne folëm edhe për dialog, nuk shoh personalisht ndonjë strategji konkrete për dialog, lëre më përqasjen ndaj njohjeve që nuk përmendet fare në këto 60-70 ditë të qeverisës. Kështu që tek njohjet nuk e besoj që do të jetë edhe në rend dite, në rëndësi është dialogu dhe qasa që do të ketë qeveria e Kosovës dhe cilët do të jetë fundi, përmendet në asociacione me kompetenca ekzekutive, apo çështja e territorëve, çështja ndihshme që është rihapur para pak kohësh. Pra këto janë procese kompromisi që vazhdimisht po përmendin faktorën ndërkombëtar si mundësi reale ose si një arsye reale që Kosova dhe Serbia më në fund të arrijnë drejt një pajtimi mes tyre dhe të njohin njëra tjetrën. Zoti Rama, ju falenderoj shumë për intervistën e drejtë për drejtë në Euronews Albania. Faleminderit për ju.